kush do të mbizotroj në mesin e sërve dhe ku do të shkoj. Ta marim situasin e semi. Semi, për shembull, ato parlamentet janë gjithmonë të vendosura në vendin ku ata janë shumicë si popullat. Njëta do ndodhë këtu. Tash, për shembull, ata aspekti personal. Mundet me jetu një personi përkatësi semi kudo në Finland, mirë për shembull, që ato drejtat personale për gjuhë, etj., i gëzon. Ndërsa për shemb me shku në shkollë, shkollën e mesme, filloren, në gjuhën, semi e ka vetëm çat vendin ku është shumicë, etj. Një element. E dyta, pse Ramani që për thotë është kancer, shtetin e Kosovës. Për shembull, shtetet baltike janë disa prej shteteve që janë demokratizu me suksesin më të madh pas rënjes komunizmit. 24% ka popullat ruse Latvia, 23% Estonia. Dhe thot, kurse ne po japim një autonomin më të madhe në Evropë për një popullat e cila është 7-8% Kosovë. Është obligim ndërkombëtar. Është obligim ndërkombëtar. Veç ta konsiderojmë edhe këtë aspekt. Unë e tash e kuptoj temën tjetër. Dhe është 22-3% e teritorit. Po. E ta kuptoj... 24 në fakt. Tema tjetër këtu është që kjo autonomi është e pandalshme. Kjo është... Se është e pandalshme? Ki kontrol shumë të madhë, kontrol faktik sigurisë nga NATO-ja, për vendimin Kosovë. Një. E dyta, i mba në duar të gjitha levat për shanset e Kosovës në integrim në organizatën ndërkëmtare. Shanset për njojën nga këto 5 vendet që nuk në ka njoftë. Ndikem shumë të madhë propagandistik, se Kosova nuk është përballë me propagandën këndër. Në qofë se do të rizikon të këtë marveshe, e kishë kuptu që a i bjen kjo. Ndikem shumë të madhë ekonomik. Dhe unë jam i sigur që... I bje do tjetë të shantazhuar pastaj qeveritë të Kosovës... Jo, nëse do të kishë refuzu. Dhe mirë ka bështë që se ka refuzu. Do të përmendimin tim. Shka do të ndodhë nëse do të refuzuaj? Ta shonë, me siguri, këndërimi diskursit vjen pas disa ngjarjeve e kërcënimeve që kanë. Do të kishmujt me pas kërcënim edhe ka qenë për presidentit Macron që mund të anullohen vizat. Dhe kjo kishë shkaktu, jam i sigur, do më thënë, potencialisht trazira në Kosovë. Mund të ketë rezikim të donacionave që vijnë prej bashkimit evropian. Kosova është përfitusi më i madh për kokë banorin Ballkan prej tyre dhe superstruktura e Kosovës, një pjesë e saj, varet prej atyre fondeve. Ato kanë ndikim të madhë. Pastaj, për shambull, kërcënim me ndonjë shënjohje. Dhe mbi të gjitha ka qenë kërcënim. Dhe janë përmendur, shënjohje të shteteve të rëndësishme, jo? Kërcënimi që ka arë direkt, do të prej Escobarit, dhe pastaj prezidentit Macron, që mund të levizin edhe vetë. Dhe kjo do të ishte një dëmë. Si mund të levizin vetë? Ta njohin shpallin nga veriu. Dhe kjo do të ishte një dëmë dhe më i madhë. Ajo ka qenë themelimi i asociacionit, sepse konferenca e Hovenierit sot është epizoda e dytë e paralajmërimit Amerikanë. I para ka qenë kërë i ka prit Hovenieri shumë njerëz duke përshia dhe këshiltar të kurti, këshiltar të presidentës dhe kështu me radhë në ambasadë. Dhe ajo e dytë sot ishte epizoda e dytë e qati paralajmërimi që na mundemi, ne pa tjetër do të shkojmë edhe vetë drejt kësaj. Për shkak se është obligim ndërkombëtar i Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, plot shtete, ju thonë në fytyrë që ajo bebja, që thonë shumë thonë, shteti bebe juaj, do thotë krijesa juve shtetërore, nuk po e zbaton një obligim ndërkombëtar. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në shumë raste, në tavolinat